Ministri i Drejtësisë i është përgjigjur akuzave të opozitës në lidhje me ligjin e amnistisë, ku ngrit shqetësimi për lirimin nga burgu të personave të arrestuar nga SPAK, manja tha se amnistia i dha mundësinë afro 800 të burgosurve që të risocializohen, ndërkohë që shtoi se përgjigjet kampi tjetër politik do u jap në kuvend. Është një nga ligjet më qëllimira që janë miratuar në atë parlament dhe që u zhdon mundësia afro 800 vetëve të bashkohen me familjet e tyre, por edhe të integrohen në shoqëri. Për më gjatë, për të gjitha dilemat dhe pyetjet për amnistin, të mos i zbulojmë para ditës së ende, sepse ditën e ende më kanë kërkuar në interpelancë dhe atje do t'i marrin të gjitha përgjigjet. S'ka asgjë për të fshehur në atë ligj, as unë si ministër drejtësie, as ai ligj. Sa i takon debatit mes tij dhe deputetit demokrat Agron Shehaj, ku ministri i bëri me shenjë duke nënkuptuar prerjen e veshit, manja tha: "Ai debati takon tërsisht një debati politik brenda sallës së kuvendit. Sot jemi për tjera punë." Për ministrin Manja, një tjetër problematikë është kodi penal, ku sipas tij është e domosdoshme të kemi tashmë një të ri sipas legjislacionit evropian. Brukseli, por dhe koha kërkon që ne të kemi një kod tri penal. Ka një draft, një produkt të një grupi pune që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, ky draft të marr gjithë kohën e duhur për t'u nënshtruar një konsultimi gjerë publik mes profesionistëve të ligjit, sepse do të jetë një kod penal që do të i rezistoj kohës edhe për 20-30 vitet që vinë dhe që do të jetë një kod penal me cilin ne do të parafrohemi legjislacionin ton penal edhe me bashkimin evropian. Deklaratet e Manjës u bën pas konferencës me prokurorinë e përgjithshme dhe SPAK, të cileve ministri i përsodhi rekomandimet e Këshillit të Ministrave kundër luftës së korrupsionit dhe krimit organizuar.